Në story, s'di çka dur. Ma spjegu një sen. Qa dur spjegoj? Më shkrujnë shumë, edhe djem të ri, do me thonë, unë në 2016 e kom qenë Instagramin, edhe unë e ka njerë postoj edhe në fitness. Po, ka një herë? Ko gjasi shpesh, po, e kam aty, do me thonë, po. Nuk jam për tyne që postoj shumë kështu, postoj shumë kështu në për plazha, në për adin si po, fitness po. Po. Jo, të mira i ki fotot, valla, po. Qa o puna? Për para nuk kanë pos kogja bole me të shkru kështu direkt, që tash rinia, do me thonë, pes pare si jopë. Jo, dhe të shkruajnë Direkt. vërtet, po. Vesh, a ke pa dhe një trend shumë të ri, e që ty në djemve që po shkojnë fitness. Po. Dhe që po kanë shumë si influencer, edhe tash që po bën pak dhe të famshëm ndërkombëtarisht. Po, Edhe himja kështu komentet, shumica e tyne krejt i shkruajnë jashtit. Po. Kështu është patriarkal, i prapambetun, është homofob, a vedin? Po. Po tani Riqin Jakona. Jakona. Jakona se qaja e sjell pare. E mi shkru A po kupton? dikush, a e fshin. A? Nej, Jo, jo, më qa, shkruj qa dush gjithë pi lajka, se kryt e ka të lajkat, kryt e ka të Riqi, kryt e ka të sponsorat. Me A vedin? kështu, mu mos ma ka bu kush me flakë. Ja, ti ndash me dhez, vish të në shumë, të shojnë për para. Jo, la. Po më lej, në Instagram, jo. Nej, se që tu shumë. Më së është vërë në eksperimentu. O, së t'jo fal, bre. Po, sa dhe najzan. Në do pare shumë dhe në zanë. E pos një shok, ka gja ma i vjetër o kon, edhe ka gja një farë mangupi i Prishtinës, s'kisha pas qef mja përmen emrin. Ja, mama, please, Viteve s'ban, kështu, a, 80 s'ban. kusura, din unë e fëmijëm kon. E në tavolinën isha, din shumë ka qenë kështu, ka pas sens të humorit dhe shumë ai garexhiu kon. Ama mangup, po thonë mangup i këtyne eshit. O, tha veç tut na tha më pëlqen e mjetë ndorë, ose pa e provu, tha. A din? Ja, valla, Me strat kena kogja në strat, Po, valla, edhe të më shef. Dalin knojnë për dashni, kur t'jam një në kongt. Ta me menja, a bëdin, Po, aj çfarë, ama hamshori është, sen, a ashtu, bëdin. ama Po tani, Gjinia s'dihet. Po dhe, ja, pak ditë, se e morën një të shike qesin në të video. E, bravo, po, A bëdin, Me dhe me ka ja po vune, se janë pishkon për mrapa. Ajo që i kam videoklip, atë A, kështu, kështu, tamam. Kneviq m'ja pas Po, në mikrofon. a. O, vllau jem, s'ka mujtë me marrë, në videoklip jo marrë dhune. Se vllau jem ka pas me marrë pjesë këto. Në fakt, më të ko vllai vetë veç u vesh, tani u drag. Po, mëre. Prej bendit pyetja. E gra, mos falem në të popullit, të thonë. Lind, ben. Se prova mu bona i kush, s'mundet. S'mundesh, se një kumë thonën e, a vëdin. Do me thonë E ka lind, pas që debat, e ka lind, pas E kena pas Ka pas që debat, po. Ta është i krejt, Se kanë- nëse doni me dëshmu që të sen,